Historia trisht dhe emocionuese binjakve erdhën së bashku në jetë, vëllezrit Desi në një ditë ja vendimi që morën familjarët. Historia Alan dhe Jeff Bates është prekse, dy vëllezrit binjak nga Anglia ishin të pandar gjatë gjithë jetës së tyre, as dekja nuk ka rriti t'i ndaj, pasi 3 orë pas dekjes së njërit vdiqe dhe tjetri, ata u varrosën së bashku në të njëjtin arkivol. Dy vëllezër vdiqën nga sëmundje të ndryshme muajin e kaluar në moshën 70 vjeç. Vajza Alan e dinte se babai i saj kishte vetëm pak muaj jetë kur u diagnostikua me kancer në fyt. Dhe shëndet i ti po përkeqësohej me shpejtësi. Megjithatë ajo pranoi se ishte surreale të mësonte se xhaxha i saj kishte vdekur tashmë nga mos funksionimi i organeve të brendshme, ndërsa ajo udhëtoi për t'i dhënë lëm të mirën babait të saj. Vajza 40 vjeçare Alan tha: "Ishte vërtet surreal. Vëllai im dhe unë duhet të udhëtonim për ta parë, por në gjysmë të rrugës morëm një telefonat dhe mësuam se xhaxha Jeffi kishte ndruar jetë. Arritëm aty ku ishte babai dhe pas 15 minutash ai vdiq." Vajza e gojë tha se ishte shkatërruese që dy vëllezrit diqën në të njëjtën ditë, por nga ana tjetër ishte ngushëlluese që ata u larguan nga kjo botë së bashku. Të vinin në këtë botë së bashku dhe të largoheshin nga kjo botë së bashku ishte ngushëlluese në një farë mënyre, dhe tani ata janë përgjithmonë së bashku krah për krah. Alan dhe Goff ishin shumë të afërt pasi u rritën së bashku dhe shpesh shkaktonin telashe kur ishin të vegjël për shkak të pamjes së tyre identike. Madje i kishin qepur emrat e tyre në rrobat e shkollës në mënyrë që mësueset i dallonin. Vëllezrit i kalonin gjithmonë Krishtlindjet dhe vitin e ri së bashku dhe e shihnin rregullisht njëri tjetrin përmes videotelefonatave kur ndodheshin në vende të ndryshme.